Një brazilian i fiksuar pas bodybuildingut, i cili përdorte prej vitesh substancën e rrezikshme Sintol në mënyrë që të dukej si Hulku, ka ndruar jetë në moshën 55 vjeçare. Valdir Segato ishte bërë i famshëm me muskujt e tij jashtë normales në TikTok, ku ka 1.6 milion ndjekës. 6 vite më parë, Segato ishte paralajmëruar nga mjekët se injeksionet e sintolit po i rrezikonin seriozisht jetën, pasi ndikonin për keq në mushkëri dhe zemër, por Valdiri nuk hoqi dorë nga këto injeksione. Sintoli është një substancë që nuk rrit as pak forcën, thjesht fryen muskujt duke pasur si efekt anësor, dëmtimin e nervave të gjymtyrëve.